Por puthem po vazhdon të transmitohu çdo natë dhe po sill situata mjaft interesante. Takime, debate, shumë zhurmë po ka në studion e emisionet, që po vazhdon të kitë mjaft shumë shikueshmëri. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ditë më parë situata doli jashtë kontrolit në përputhen, pas takimi që Orsi Ola pati me Donaton. Irisi nuk arriti ta përmbante vetën dhe filloj të bërtiste kundrejt Orsi Olës. Debati degradoj akoma më shumë kur u përfshi Leja, e cila goditi me shuplak i shoqën e saj të ngusht Irisin. Pas situatës së rënd të krijuar në studio, produksioni i përputhen ka vendosur të pezulloj Orsi Olën, Lejan dhe Donaton për një kohë të pacaktuar. Ndërkohë për fatin e Irisit, nëse ajo duhet të pezullohet apo jo, do të vendos publiku.